Procesi rindërtimit, i cili ka nisur pas tërmetit të fundëntorit 2019 në Durrës dhe jo vetëm, vazhdon të ofroj dy pamje të kundërta me njëra tjetrën. Nga njëra anë qëndrojnë inspektimet e shpeshta dhe deklaratat për suksesin e radhës nga pushteti qendror apo dhe ai vendor, dhe nga ana tjetër, protestat e vazhdueshme apo ankesat e banorëve të lagjeve të ndryshme të qytetit që po përballen me pasoja. Pas familjeve të pallatit të Jedas që protestojnë se firma fituese që do të kryente riparimet e godinës është tërhequr, është radha e banorëve të pallatit numër 8, i cili ndodhet në lagjen numër 5 në rrugën Stefan Dhima, që kërkojnë zgjidhje për problematikën. Pallati i tyre është klasifikuar fillimisht me një nivel dëmi DS2, në një kohë kur animi i godinës është përcaktuar nga ekspertët 55 cm. Përfaqësuesi i këtyre banorëve thotë se godina duhet të shëmbet. Ne jemi të pallati 8, rruga Stefan Dhima, lagja 5, Durrës. Pallati jon është i dërmum një masive, i qeduar një masive, si shka pallat në Durrës që është i qeduar aq, edhe gjithçka këto e bëjnë sikur është në rregull. Edhe pallati po i kap njerëzit më. Fillimisht është klasifikuar DS2, duke pas në dëhyrën e këtyre këtu, se është 55 cm që duar me gjo det. Por këto nuk u hinë puna e punë, do kanë halin të qëllë ati ku dunë këto. E kanë që të dësëdi, kur tani bashkia ma shumë për tesa që kemi ba na, ndime dhe me medjet, ka rritë të qëllë gjoja për DS4, pa ajo është palat që po bje vetë tani. Ata janë drejtuar gjykatës, por akuzojnë prokurorin për fshehje të fakteve dhe zvarritje të procesit duke manipuluar probat. Ne banorët e këtij pallati jemi të rrezikuar shish nga ardhja e tetmetit edhe para bile po edhe me ardhjen e tetmetit së të vazhdim çdo ditë më shumë, ku është caktuar me gjodet se është pallat tepër i rrezikshëm se çdo ditë shkon çdo muaj shkon 3 cm, 4 cm në qedim. Është i vërtetuar 55 cm qedimi në pallat, edhe vazhdon akoma më është e për pallatin që doj, ku me një kohë tani prokuroria bashkëpunim me këto tjerë që janë të firmës me firmën e këto tjerë, më nëndë më shefin provat, të lagojnë provat nga dosja. Zgjidhja vetme për këta banorë është shembje pallatit, i cili në gjendjen aktuale rrezikon jo vetëm jetën e tyre, por edhe të atyre që banojnë përreth. Ai e kanë kontrollu çdo lloj inxhinieri, çdo lloj ekspert i thotë pallati duhet bjerë, por këto duhet ta largojnë që mos ta hedhin pallatin tokë. Se çdo lloj ekspert i thotë bjerë, kemi me shkrim, ne jemi fjalë. Pallati duhet bjerë sa më para, më rrezikshëm për banorët për çark se sa për banorët mëna. E thotë se banorët nuk diskutohet, po edhe tjetër për çark. 40 familje që banojnë në këtë pallat kanë protestuar në vazhdimsi mbi faktin se ndërtesa duhet të shëmbet pasi rrezikon jetën e tyre. Çështja është në hetim, por sipas banorëve po zvarritet pasi fshihen interesa të caktuara pasaj, ndërkohë që pallati vijon të çdojë.